Dove la ciosola? Ferra. Vieni, godi. Pa vedem ona grizi sa ti ovaj. Bravo, on je kao ti njoj. Ja sad zvijedim. Bilo kog, no. Ha, Elisa, zvijedim. Ja sad zvijedim. Se mora për mbisër atë, o të posë. Se lartë. Tu hapë rogë, me. Të regoa më në bërë. Të regoa më në bërë. Të regoa më në bërë. Qëra mori, është një. A e mori, 6 kile, e gjithë mës... Igu e mori peshku, sa më papën. Qa peshku me doli, jo vetëm peshku. Doli me e gjëpime. E,